Am abonat la Tesa una, școala. Shakimar, e. Shakimar mă sunt băgeste. Eu cam arzit, da, mai. O shkamar e cam arzit, aș? Tu s-o pashka, mi lo këtë farë se faje këtu, e më shku në gërbet, a? E ka bëne i gore, s-ashtu më mërë? Tu s'ma i gore? Ma punim ka shkaj, ma punim, ma zemër, bab, më gjallu. Po pashka. Mull? Loj, loj, i lëllat. Pa? Mull? A je ti? Unë e mërhun e jo. Që shi e mërë, bab? A je bje? O, jo, që e mërë. A je mërë, mërë? Bab! Ha? A që tu je janë? Që të pëse ku kom më konë? Ko ka kamë rëdhihesh mërë burë, që mërë se kjo shumë zemin? Që në më zemin je? Që më koki? Aha! Jo me, në le parë se ka hypi ta shumë shpi. He, ngom, ta mërë ashtë valigje. Ku pe qënë ti valigjën të me? A, valigja o kam vynë tash mu, qërë rot ashtë kjo e kështë bloku. Qile rot? Ja shlioj atia e pja shlioj unë. Ta shërvi me kolomaz. Se, kom i morë me veti. Po, se ku e ka shkën? Fule me dojen. Qili më doj? Dojen ta mërë Norvegji. Shka të tha? Nëse më lash zoti pa to. A në shuqër? Shka të tha? Viza që në ka heken mas viti të rinë. Filat viza? E rëgullova punën kret, jëm ka shkoj atje tash më punu. Ku mërë e ka shkën? Të doja dhe borë që të kom kalzu. Qili doj së gjukit mërë? Qaj doja që ta s'kom vanaj? Po, po. A ta s'ki ku marrë të unaj? Dole me pret, më ka thonë që s'kom van, ku marrë një gjithë të një shok i dheti. Aha. A tu me fletje i ofdit, po? Deri ta gjej i banes. Bde? Po? Po, dhe rogullova të ta shkret, u kryt puna. Aha. Punën ma ka gjithë. Qërin pun? Me po një umar unaj? Po që marrë punën ku ki punën tonë, dugojnë tonë, shpinë tonë, me dojnë punë kur dush, milion kur dush, mi mshel kur dush. Nisa, ja nisa, peta që mkaj shojmë, nas punën, nas shpinë, nas kushish. E më ka duash më shku atje, më përparu bërë. Më përparu? Par ma ka gjithë pura, që farë punë e kësha? Me vilo shkerë. Ti a? Ullët. Si zëtni, mi kapa të me pyrë në pëdi, paletat mi bëjtë. Po në në letë. Në gjuset e në vesh, vukmenat, pëllora, i lash njëllë vukmenat. Po? Sa pash me stjaroj, muzikë, më ngu gjithë ditën. Ka një morë parë ti që përshkën, ti që i doja? Jo, doja tha nuk kom. Po? Zdo është ta mingushtu, i morra bërgjë, të njoni. Qilit njën? Njonit me i shokit ta. Aha! Po? I shokit, po a? Po, ati ja morra bërgjë, ku shkoj e kur t'hin, pun ja këthej. Aha! A di, rogën sa kisha? Sa? 3.000 euro le shkaj. Ti a? Po, t'guta! Edhe e ku mbo njetë, po? 1.000 euro t'u edhe mames më një shu, 2.000 euro minat për veti. Fali minat. E mdallin mu bol. Ja, mu më s'pasha asë një. Unë e kom punën, kom pare, ti qatë unë i mirë, loja ati njënit që ja ki marë bërsh. A të mërbur se e loja ati? Aj? Shpo ne goja e loja mërbur, 3.000 euro më kom rogen. Aj, aj. E, edhe qështu, a po ma ndresht i shto? Që të të nëjë që unë e fil. Qërë gjallë jam shkapëtëm, se ti ki, kryt baski, i ki Po, ku ta vendosë me bëllë të shkoj, ja bënë, ja të ranë është. Nga mirë shka pëtëm, shka përët atje. Ti që tu të baba jëtë, po? E ki all inclusive. E di, përpa? Me hunger, në banën e jote, u shimbio, me u qu kur dush, me ra kur dush, me punu kur dush, tri herën ditë e kur se vjeta e konë. Po jem konë, dhe Shqipni dhe mojem konë. Në Shqipni? Po. Që kemi Shqipni? Po, e tash ka dzej shkat pret, atje. A thakom 3.000 euro rogen? Po. 1.000 euro qëra. 1.000 euro? Po, me lja. Jo, ma, ki ma atë edhe ka 400, me ne e kom kësu me dogo, ma ki edhe ka 400. 400? Po, ma shkë. Po, dhe 60 i një më thonë aty. Po, mirë dhe. Një baj, mi shpari që të pojë, një baj, po, me ongë me pi 60 aty, ku të binin gjumë, 60, ka 2 port, 12 port, bje mi pi për natë. Këtu ki shpin vetëm, sobën të në vetë, katin vetëm. E di, barbar, e di. Mas në nga, du është më shumë 4 e gjysë, në sabat. Se? Me dalin punë. Shullan 4 në 6 marë punë, ha? Ha, ba, du është më shumë 4 e gjysë, du është më ongër bukë, me autobus, pra ki punën së këtë këtu, ha? E ki punë e lërgë, jam me tren, jam me autobus. Du është më shku ha? Ha, buk, me aty në punë, bërë, ki ka një restoran, del aty, ha? Ku ka restoran, ti ba u shtelë, ki me punu në fush, ku shëti buken e në plastik, me veti mi marë. Mas pari hanë aty, mi marë dhe me veti. Dhe të orë ki me punu, ku të vjeshti, për shpët ka dhe shkat pret, ku të vjeshti, tja fu gjumë me tesha, shtë se ljodhë, rapën gjumë, që është për gjumë dhe në gresë atë me zinë, këtë java që Se e ki zenot me të bu batal. Lëndë të ashti?
Mas ma bëbë. A di gjë? Unë kam bën jetë më shku. A di bë. Edhe para si zalli ku më prutet me akry, unë pa ta garantoj. Okej. Ka marr fund ky marrë. Akry. Akry. Qartë. Qartë bë. Bë. Ka dëmë? Këtë do të shpejt. Kputat më kush, më mor kputat që të lash. Kputat e tuja? Po. Unë e pi marrë shtyma. Ti mi morraj? Po përse s'kom këpuca serioze, se vish patika kome, ato mu kanë shtyrë këtë mu kanë e nuk pëm shkojnë me setër. Po, a? Ti djali morra shto të mënë për bëshin. Edhe kopel, edhe këpucat. Ajde, dhe këto ishin kënë për bërë shvinje, s'pa thu falim dhe jasë. Falim dhe. Shemi shrive. Falim dhe. Falim dhe. Për një avë dit, ti shrej. E di. Me ti kjetë këpucat. Po, a? Tre, a? Edhe i valigje tre. Helikoft. Ha, ai rrimën ta? A prishtë? Shtej, shtej. A u mjashe? A të më tash ti se pështej, shëqër? Mus pështej? Kur gjo më s'ka më amën? Ja, sa ka tuk, që krejt. Thot më është? Thot? Ka ti e mërë homi mus ku të shkej blej sene. Shfar sene? Gjo s'ka mërë? Aha. Që, bë. Fal. Ngom. Ti më zbëjt dhef kur gjish. A kur? Ti. Për kën? Për mu më asë kur gjish. Edhe pisodit ka pele punin. Okej. Unen, qilin pun. Ma nevojë mua po neu. Po ne mui për mui ka një mirë komë ti shu. Ti ti që komë ti shti. Falënder. Ja ja, moj për veti tu na komun e punoj kom për veti zotë ta marrçet. Ti për veti, vish vetin kuqore. Bab, a ma bën avall? Ti sa unë. Shkolla. Shakimar? E. Shakimar më son bëjeste. Jo kam arzit ta marr. Po shka më kam arzitash? Ti po pashka. Milion kit farsë foje këtu e më shku në gërbet. A? Ka punë e gore, s'ta shumë shumë? Shumë e gore. Ma punim ka shkej, ma punim, ma zje mërë bab, më gjallu. Po pa që të për mërzika, që ta di kapacitetin ty, e di shka bënë ti. Bab. Për që ata? Gëm. Fal. Ika une, edhe ti me së mërzik. Rëmbër? Une, ja. Ka marru mërë kja pun? Ka marru? Kërita shrafte, une kam pret. Për një muja, dy muj, po? Une ku me të marrë ty me veti atje me i tu me mu. Ku me marrë? Me s'met po që kështu të mërzitë. E në koftë nevoja edhe barë do të ha, po? Nuk është rejë Kosovën më shku në gërbet. Po, më rëdash. A mënë mënë, unë jëmë ku një vogël, po? Të në isha ty të thonë për 5 thonë? Mas luftës, po? Dhe isha për 5 vjetë në Shqiptartë, po? Qitu në Kosovë, po? Kina më pëniu, ka me pëniu? Për 5 vjetë kina më hongër me lukë Dukatit. E une, halo, jëmë ka ho me ka shurë, jëmë ka në gjyë. Kretë Kosova kena me mund që kena me unë duke dukatit, po shka u bo me një nërë në të shka u bo të një gjo. Qërë? Hajde. Jo më vërë si zëtë një, këtë tesha të rejë e shto. Po, me tesha të babes. Qërë e shto? Syza? A, be. Po qëkaj aty kur të mshenaj Norvegjezi shefi, thotë kuj ku ka frajermër, për dhe se pështin gjithë shka më po një më aty. E lukat, yes. E lukat. Për një bab, hajde sa ati herit. Hey, bab. Ha? A di shumë shkojnë mënë? Shka shkojnë mënë? Që jo shpija jungë, kur e ki bua ti? Po? A... I ka të mela të fort? Qfar të mela? Të mela, bla. Aha, po mërë? Po. Ploqë s'ka, a? Ka të dyta, ka të dytë. Ja. S'ka. Kur të zi, po? I qojnë me dhe i katë. Kun? Shpijnë marë tre katë mi buajnë. Tre katë? Po dhe. Ha di me më si të petë lanë noj. Hec. Ha di me rruga marë këftë. Hec, so kam Kjo ka me më qullë dhe në arpartë. Kjo? Po. A një bashkë mirë. Bab. Urna. Bëm alal. Edhe me së mërzit. A kri? Alal. Kof qashtu, ta zemën. Nësë alla rruga marë, e punë të marë dhe shërej. Fërndje shumë. Lej mërë. Po. Me së mërzit të okri. Të bëtë vëzese. Po mërë masani si qëkaj atje. Me së mërzit në. Hajt ka dole. A mi 50 euro shtu se kom ja qitë një aftë ti shokit. Kumi marë me 50 euro? Kima që dojnë gjep. Kom mërë nuk kom. Të ku shoki taksi sështë? Jo, ma shfarë të po... Vetë pa qef me më qumë. Qëpër pa qef me qesë njoftën. Pa qëta dhe kë njoftën. Në mërë që të i 50 që tash? S'kom mërë. Unë e kom një mishën, po thamë... Kulla mishën? Në gjep mërë kom po më stithaj. Më stithaj? 2-500 që i kom. Që? 20. Hajtë që bëllë kini. Vishë i zeta? Hajtë, rruga marë. Rruga marë. Hajtë, që jemi. Hajtë. Hajtë. Hets.
La ilahe illallah. What? Mul. A je ti? Mul e mërë hodë e jëmë. Qështë e mërë, bab? A je bje? O, jo, që e mërë. A je mërë, mërë? Qështë e? Më skojë. Skojë. A je bje? Qa ka të re mërë? U zhjo mërë, bab, e jala mërë shpiteme. E zëtë falimidire. Ju pina mërë kretë. E mërë ta puthej tokën, mërë, bab. Puthej, bre? I kukur. I kukur. La ilahe illallah. Se s'ma më shpitome. Ka u po? Ku bab, erdha, bab, erdha. Se më bërë erdha ki bërë në e salma? Jo, bërë, jo, bërë, po erdha vetë në shpiteme. Shpitome? Po, qështë? Jo, arë. A je mirë? Mirë, mërë. Ti a je mirë? Pas ka marrë vallë, bërë, bab. Po, mërë, mirë, mirë. Po? Mama, që shohë, mërë, da? Jo, të doja, mama. Po? Po. Qështë mërë, shohë në regjin? Shohë, bërë, bab. A? Shohë. Në regjin në këmë shumë për i aftit. Se? Ka zëma i mirë, ti qështë mirë. Usha këtërej. A i një mirë, kështë në shumë. Qështë gjohë. Njën për pak të marrë erë. Merë erë. Pas ka marrë mollë, për që i era njëftë. Era, shpet me duja tim. Shpet me duja? I zëti bo. Qështë mërë erë Erdha, bërë bab, erdha, se bolë nuk më isha më dhumë, u bësha nërvoz, shumë. Për shka u bësha nërvoz? Shumë për shka u bëshe. Po? A dimër që ne shqiptuar se ishim kërkamër, bab. A dimër ku ishe vrubë, a dimër sa ishim para nesh atë. Qështë mërë babi la Norvegjinë erdha? Ku do shë me kopë? Norvegjinë? Po? Shumë bëj Norvegjinë, vishë i afdit mërë kom lajt aty? Njëar? Ikë mërë jëmë largu, bëja ty i t'fjellë. Pse u largove? Tu dalën punë mund ngrishin qyrat e në humë. Dhe që fraftofti esh aty. Qa si fraftofti, a? Ka, u zi që shpeja të ashtë në qinja aty. Filë e këmë thire shok temin. Po? Në Gjermani që e këmë. Biljetën e këmë nëzirë, a e pleonit në Gjermani taj. Ma që jeti punën e. A punova atje, a? Punova, bëp, po. Edhe aty së mund jam i doru shefin. Se? A di shej shkonë me aji me tapin në poksi Gjermani. Se se për tre? Qënë ka qe, 200 kile. Po? Se se për tre? Po? Ma shku në për burga me dhe, ne që nga ta shi tërë. A mire. I bo. Unë të hungër bu. Po? A e më rakjet e krytë. Ma shpejt, Gjermaneshtë, më fërë jam shtaj një fjezë, se nga qa vesh, bajt prejt bajt të shabë tu, ka shorën goj. Edhe, bab, më kujtoshe. A të kujtosh, a une që sta kom për i shkur, edhe mama? Një dit u bërë në rëvës shumë, po? Ki kujtu ti, po? Që se më denë muqu pisofrës pa e sos bukën kretë dhe në fundë. Mama që vetë ka 16 herë në ditë, merë, ha, i hunë nga për dënë asi, vishë të kujtua ti, i kom shpëngu dhëmë, dhe e që shumë, ata shqiptarët fillë me mësynë, po? I thash, se desha mi dhënë, e ja, dima ku shemë, a dima që shemë rritëmër e me tomat mirë, me ti mu për po? Po, unë njërë, ja? E lash punë një, ba? Po, krejt, a? Edhe film, mas për dite, i e latet maj. Bravo, bre, mullë, bre. Po, shtu, ba? Le pas ke bost qërak, bre. E, bab, haj. I rra që tu du të më puni uënë ti. Mes pi ja dhe sjetër, sot po shëve në pak. Mes mi ju do punës. Se, pa kujtua e fjellë. Haj. Guri i rronë, po. Pushon e në vanë dhe. Ja, nuk pushon, po peshon. Po, peshon. Qashtu, po. Dhe? Edhe tash, bab, kine më puni uënë. Edhe, mes munja, di që o kry. Me rëndësi që erdha shnosh. A, shë për zotë, që e zëtë shë. Shnosh e pa grësh. O, bab. Bab, për i me leone, unë e se in, bab. Era pa qarë, kam je. Inë më sni. Shri e ma samaj. Ani, bab, ishë më sni. E, a i njeri që s'punën e në shtetë vetë, nuk punën asë në gërbet. Që dhe më thonë, gjithë shka.